kandidati për kryeministër dhe lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka folur për veprimet e qeverisë Kurti në veri të vendit dhe për acarimin me aleatët. Sipas Haradinajt, Kurti jo vetëm që është duke ndjekur agjendën e Serbisë, por është agent i Serbisë, jo vetëm agent, por Kurti është edhe agent i Serbisë. Punon për ta, ka thënë Haradinaj. Mëtej, kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ka thënë se në Kosovë mund të ketë ende njerëz që mund të besojnë se Kurti është patriot, megjithatë thotë se aleatët e Kosovës nuk i besojnë Kurtit, me që ata e din të dallojnë patriotin e vërtet dhe mashtruesin. Kurtin ende munden me e kuptu si patriot. Por aleatët tonë që i shërbjen vendit vet dhe që vdesin për flamurin Amerikan dhe që naruan që 25 vjetë e nëmbrojnë nuk po i besojnë Kurtit. Sepse din të dalojnë patriotin e vërtet dhe mashtruesin, ka potencuar kreu i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Haradinaj ka thënë se nëse Kurti do të kishte dashur, ka mundur të përfundoj problemin e veriut me planin e Amerikës, me gjithatë thotë se diçka e tillë nuk ka ndodhur me që Kurti i ka shërby agendës serbe e ruse. Haradinaj pretendon se këto veprime nuk bëhen pa vetë dije, me e largu kaq shumë Kosovën prej Amerikës nuk ndodh rastësisht, ka potencuar Haradinaj. Për temën e urës së Ibrit, Haradinaj thot se Kurti nuk ka për qëllim që ta hap, por vetëm për të nxitur përçarje mes Kosovës dhe aleatëve dhe për t'u arsyetuar tek punëdhënësit në Beograd e Moskë.